dhe njerëzit ankohen që pse është kaq shtrenjtë në palas, pse e morën palasën, pse kështu, pse ashtu. Palasa u bë çu bë. Palasa nuk është e drejtë e njeriu. Jo kushdo ka drejtën të shkojë në palas, kjo nuk është e shkruar në kartën e të drejtave njerëzore të kombeve të bashkuara, as nuk ka pse të jetë kështu. Jo çdo spanjoll shkon me pushime në Ibiza, edhe kjo nuk është e padrejtë. Mm-hmm. Këtu Shqipëria, njerëzit të dinë për falënderit, sepse ajo i jep kaq shumë mundësi të gjithëve që të kenë momentet e tyre në plazhin që ju mban xhepi, ku ju arrin makina apo këmbët apo biçikleta. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ta vlerësojmë këtë që kemi. Shqiptarët tanë Maqedonas nuk e kanë një privilegj të tillë, edhe ta mbajmë mirë dhe pastër. A kuptoj, edhe këtyre tipave që kanë çadrat etj, sa tu kërkojmë të ulin çmimin, do propozoja që tu kërkojmë gjithashtu të na pajisin me një tavël cigaresh, edhe me një faturë fiskale kur shkojmë aty. Mendoj që kjo duhet të jetë qëllimi kryesor i specialistëve apo i konsumatorëve të turizmit në ditën e sotme. Mbase gabuar. Eldon Thaush, unë të falenderoj shumë për intervistën A2 CNN. Shumë faleminderit, Bruna. Unë të mbar. Gjithashtu.